në Gostivar sot është themeluar Unioni i Pedagogëve dhe Psikologëve të Shkollave Filore dhe të Mesme të Komunës së Gostivarit. Formimi këtij trupi vjen me iniciativë të sektorit të arsimit në komunën e Gostivarit dhe udhëheqësisë së shkollës së mesme teknike, e cila sot ishte edhe nikoqire e themelimit të këtij trupi. Udhëheqësia e sektorit të arsimit Aslian Snopçe tha se iniciativa për themelimin e Unionit të Pedagogëve dhe Psikologëve të Shkollave të Gostivarit burron prej më herët, por se shkaku i pandemisë ajo mbeti pezull. Nënvizoi se koordinaturët në përshkollat fillore tashmë janë zgjedhur dhe se nga dita e sotme kanë filluar me ligjërata. Dhe tema e parë që është trajtuar me nxënësit ka qenë bullizmi. Sot në shkollën teknike, vendosëm shkollën teknike ta kemi ta tjetë një koqirë për gjithë shkollat fillore dhe të mesme, ta krijojmë unionin e shërbimit profesional, kryesisht të pedagogëve dhe psikologëve, të zgjedhin bashkërisht koordinatorët e shërbimeve profesionale dhe ato do të jenë normalisht në koordinim me të gjithë shkollat. Para prakisht në dy javë më herët kemi pas një takim me shkollat fillore, atje më veç kemi caktu koordinatorët dhe më ato sot ka qenë dita e parë që kam fillu me ligjeratat, dhe thënë psikologja e shkollës fillore Child, kam bajë ligjerata në shkollën fillore Forina, me temë stop bullizmit. Mendoj që do të jetë funksionale, do të jetë në dobi edhe të nxënësve, edhe të mësimdhënësve. Normalisht ato do të mund të koordinohen bashkarisht, do të shkëmbejnë ide, mendime, përvoja të ndryshme dhe do të jetë në dobi të procesit edukativ arsimor në përshkollat fillore dhe në shkollat e mesme. Ndërkaq drejtori i shkollës së mesme teknike Besir Saliu tha se qëllimi i unionit është që shërbimet profesionale të krijojnë një trup bashkëpunues me anë të cilit do të shkëmbejnë përvoja dhe sugjerime në dobi të vetë shkollave, nxënësve dhe mësimdhënësve. Ky qëllim është që të ofrojmë shërbimet profesionale në nivel të komunës së Gostivarit, që të kenë një bashkëpunim të ndërsjellë normalisht, të ndrojnë idejët e veta, sugjerimet e veta, propozimet e veta profesionale dhe ndikojnë në një pozitive në përshkollat e mesme dhe komunës së Gostivarit. Gjithësisht, në mes faktorit subjektiv të nxënës dhe mësimdhënës, të jetë një bashkëpunim të ndërsjellë së bashku me shërbimet e shkollave. Normalisht do të kenë edhe programin e vet, gjatë vitit shkollor që do të punojnë këto struktura, ku për shembull çdo muaj do të takohen dhe do të shkëmbejnë idejët, mendimet profesionale në mes tyre. Unë besoj se do të jetë shumë transparente dhe do ndikojë në të ardhmen në komunën e Gostivarit në përshkollat tona. Për rëndësinë e themelimit të Unionit të Shërbimeve Profesionale në përshkolla foli edhe Lindita Tahiri, nën drejtoreshe shkollës teknike dhe një herë psikologe e shkollës. Qëllimi i konstituimit të Unionit të Psikologëve dhe Pedagogëve të Shkollave të Mesme dhe Fillore në nivel të komunës së Gostivarit ka qenë bashkëpunimi i ndërsjellët ndërmjet pedagogëve dhe psikologëve për të arritur qëllimet tona të përbashkëta në funksionimin e mëtutjeshëm të profesionit tonë në përshkolla, si dhe për ngritjen e vedijes nxënësve në këto institucione, ku qëllimi është i përbashkët që të shkëmbejmë përvoja në mesnesh, si dhe të kemi një union ku çdo problem apo hall që ballafaqohemi në përshkolla me faktorin subjektiv nxënës, mësimdhënës dhe prindër, ta debatojmë së bashku dhe t'i zgjidhim në mënyrën më të mirë të mundshme. Shpresoj se ky union do t'i shërbej komunës së Gostivarit në përgjithësi, si dhe çdo shkolle të mesme dhe fillore në komunën e Gostivarit. Unioni do të ketë një kryesi, nën kryetar dhe anëtar të tjerë, ndërsa kjo strukturë do të jetë multietnike. Ata do të veprojnë sipas një programi në kuadër të të cilit do të caktojnë aktivitetet gjatë gjithë vitit shkollor. Prioritetet e këtij programi do të jenë zgjidhje e problemeve që tangojnë nxënësit e shkollave të Gostivarit dhe motivimi i tyre drejt suksesit.